Vjen krosimi Alvi Shameti dhe nuk e para tjetër rezultati. Ka barazuar Yuri Shameti në minutën e 47. Qëm se kush është autori, Shameti apo Leci? Është Leci ai që feston. Dhe të qojmë 2 minuta sa po nisë kjo pjesë e dytë. Qëm dhe një tjetër. Devimi është i Lecit. Devini i qundit i Giridon Lecit është ai autori golave.